117 hektar pyje do i shtohen bashkisë së Korçës gjatë këtij sezoni mbjelljesh. Kjo është deklaruar nga kryebashkiaku i Korçës Sotira Çfilo, i cili tha se sipërfaqet pyjore do të shtohen në bashkëpunim edhe me donatorët, siç është kompania Devol Hydropower, e cila është duke mbjellë rreth 42 hektar me kompaninë TAP, e cila do të financojë mbjelljen e 45 hektarëve sipërfaqeje pyjore në Shtyll, Polen dhe në Voskopoj, aty ku para disa vitesh një zjarr shkatëroi në mas pyllin, gjithashtu me fondet e bashkisë. Në Voskopoj do të pyllëzohet edhe një tjetër sipërfaqe prej 30 hektarësh. Gjatë këtij sezoni mbjelljesh planifikojmë një ndërhyrje shumë të rëndësishme edhe në drejtim të shtimit sipërfaqeve pyjore. Janë rreth 117 hektar sipërfaqe pyjore që do të mbillen gjatë këtij sezoni në bashkëpunim edhe me disa kompani. Për shembull, kemi qenë me kompaninë Devol Hydropower, e cila do të mbillë 42 hektar sipërfaqe pyjore në territorin e bashkisë të Korçës. Me kompaninë TAP do të fillojmë brenda pak ditësh mbjelljen e një sipërfaqeje prej rreth 45 hektarësh të tjerë në Shtyllë, Polenë dhe në pjesën e Voskopojës, ku është një sipërfaqe prej 35 hektarësh, dhe po në Voskopoj do të mbillen me fondet e bashkisë një sipërfaqe tjetër prej rreth 30 hektarësh. Pra në total janë 117 hektar sipërfaqe pyjore që do të shtohen fondit pyjor të bashkisë, dhe shumë e rëndësishme është ndërhyrja që po realizojmë në Voskopoj. Janë rreth 65 hektar që i takojnë pjesës që në rrasë ju kujtohet u doqë para disa vitesh me zjarin që ra atje, dhe gjithë kjo sipërfaqe prej 65 hektarësh do të rehabilitohet, do të mbillet përsëri me pisha. Pak ditë më parë nisi pyllëzimi një zone në fshatin Polen, ndërsa pritet që mbjellje të vijojnë edhe në zonat e tjera. Sipas Filos, Bashkia Korçës është e vendosur të vijoj projektet e saj për rritjen e sipërfaqeve të gjelbëruara dhe atyre pyjore, jo vetëm në qytet, por edhe në njësitë administrative.